Gjallë janë kohë që gjallë atë, që ka një gjallë, veç në Rusia kanë qurta, kanë nonë Rusin, e aty me hupke, që atë i vërë, po ata është s'ka gjallë, e më pakon gjallë, tashtë baki e është i luftë atë i kanë mytë, a më bojtë i mësë, a 99% veç në Rusia kanë qurta gjallë në temë. E këpa bërë automatin, ka lashtë në Rusin, 2.000 marë ka për me brojtë familjen. E për taksiratin e mura me vetën, atë jemë në mura, po, e vdallë, po, fatë me shupë, Allah e marrëft, aje kona të komandant, po, adem shqip se kona, fatë me shupë e kona ty, e shkumat me djallë, tha që është të rrimë arë, tha shkumë. Tha kujë të ne, që aty, nga të ishëm një 200 metra të kogja mund me vetën, tha e pa aftë a mund e pa tri, po, tha, pësë jekë të nga, të prita mas të ditë, vinë të isha, tha edhe shenaj, apo nga në. E mi shkua aty, kime ne 58 marsit, kime ne teme 18 prej, me 18 prej, va fanziva, mra mungur marec. Po, edhe, e ndi krejt, shtatrim ato, një një kalon të maqedoni, ta heroj, po, edhe që, e djallë jam, o mundue, po, i ka përqil krejt, edhe ka shkue, mundu me hinë këllëvisht, të vjetëri ka dajt. A, ty, kam thona që e ka zonë paramilitarët, e ka qënë Lipjanë burg. Te me 12 qërshorë, kam thona që në burgë në Lipjanë, me 12 qërshorë, majmë rama mirë, numër 14, mos di kur gjështë, kur gjështë. Djallë jam kohë që gjallë atën, që ka një gjallë, veç në Rusia kanë qurta. Pse për ku? Pse, janë nëndë, kanë nëndë Rusin, e aty me hupke, që atë i vërë, po ata është s'ka gjallë, e më pakon gjallë, tashtë baki e ka shi luftë atë i kanë mytë, a më bojtë i mësë, a 99% veç në Rusia kanë qurta gjallë në temë. A besën që mundën më gjithë? 99% ja, e kam hupë, besin, tashtë, më si po luftë atje. E ke u besimi që mund është me pa qëllat? Valaj, 99% tuta jo. Ta është e ka më zbulu krimet, a mëndon që mund më zbulu në e sa një gjithë dhe më rrasë? O valaj, po të ka të dhej shumë shtira. Që është kërkohë më qëme, 24 vjetë, me 18 prilë, 24 vjetë. A ki shku në letën e kryministrit? O, krede, kom shkru, kom thonë, e më dojnë për teska, a sharë kërë më shirë, hitë, më bëndë nga pavel. Kush për më në sharë më nga po? Qëta vështë, asë një ata përë. Ata të kalumit dhe ashtë kjo? Kalumit, ka gjerë kjo orë dhe për teska, Albin Kurti, tybe në konsensë, zotit, më sharë, për Kosovë, Ibrahim Rukova kënd, kënda e këtyne, pinga meri selem, kënda e hajdukë, atë, Tri e ka ba të tatë, Brahim Rukova së ta më njërtë, ne të minë të studentëve, dhjitë të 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 shmija vetë. Me, po, 22 shkurtë, 2007, dhjitë Brahim Rukova, në vend që me 16 shtetë e ndarë, kretarë të shtetë, me përqelë të kretarë, këta 6 lirë të Gjakosë ndarë, ta asë njështë që kanë të kumë, që kanë lonë, a pësë zotin. 6 lirë të Gjakosë ndarë, vend. Kushe në ta shë një gjakurë? Shihat. Po? Ata e nërë, me përstilë këfonë Brahim Rukova, ta s'ka njënë asë njëtë. Po. Mërë vesh. Dhe dhe për rrasë e gjallit ta nuk ish pesa mu që mu... Na të nëmë përshin ju. A mu Allah i ka shë falë, ka mu i shqive që i kush pesa të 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 të